Mirëdita të dashur nxënës. Me mua Fikri Robaj do të mësojmë në lëndën e edukatës shtetare, njësinë mësimore, një fermat dhe ndërmarrjet prodhuese, e cila është në faqen 87. Rezultatet e pritura. Fëmijë të dashur, rezultatet që pritet të arrijan, nxënës i dashur ti, tregon llojin e fermave në vendin tonë, dallon prodhimet bujqësore nga ato ushqimore dhe industriale, si dhe identifikon prodhimet e vullnetit. Ndërmarrjet prodhuese për veprimtaritë të veten kryesore kanë prodhimin e të mirave materiale, qofshin ato prodhime bujqësore, industriale, ndërtimore apo ushqimore. Prandaj, njerëzit vlerësojnë burimet natyrore dhe punojnë për të zhvilluar ekonominë familjare. Vendi ynë ka të zhvilluar ekonominë e fermave të vogla, si që janë kultivimi i bimëve të ndryshme e po ashtu edhe rritja e kafshëve. Në bujqësi janë gruri dhe misri, të cilat janë drithra që prodhohen dhe përdoren në vendin tonë. Pra, kam paraqitur në figura grurin dhe misrin. Po ashtu dhe zarzavatet përdoren në sasi të madhe dhe çdo ditë. Ato prodhohen në shumë pjesë të vendit, veçanërisht në rrafshin e Dugagjinit. Në këtë ilustrim kam paraqitur disa zarzavate, të cilat janë domatet, speci, çepa trangujt dhe patëllxhani i zi. Gjithashtu edhe patatet janë të rëndësishme për njerëzit, prandaj edhe përdoren, por edhe prodhohen shumë tek ne. Pra këtu janë patatet. E dim se ne të gjithë konsumojmë fruta të freskëta, por edhe të përpunuara në formë të lëngut apo dhe në formë të reçelit. Shumë fruta rritën në Kosovë, që i kam paraqitur në figurë, me thënë mollët, rrushi, dardhët, qeshit, kumbullat, por jo vetëm këto, si dhe disa të tjera rritën në vendet të ndryshme të cilat i importojmë për shkak të pamjaftueshmërisë ngrohtë, me thënë nuk i përshtatet klima në vendin tonë. Këto fruta janë limoni, kivi, portokalli, mandarina, bananja dhe ananasi. Po ashtu, në vendin tonë, thamë se janë edhe fermat e lavëve, deleve, dhive, të cilat rritën shumë pjesë të vendit dhe prej të cilave kemi shumë dobi, si që është bulmeti, mishin prej tyre marim, por edhe lëkurën. Prandaj, shumë pjesë të vendit tonë merren me prodhimin e ushqimeve të ndryshme. Këtu në figurë kam paraqitur, më thonë, lopët, delet, dhit, prej të cilave marim bulmetin, si që është qumshti, kosi, gjalpi, djathi, por edhe të tjera. Gjithashtu, janë edhe fermat e pulave, patave dhe rosave, të cilat janë pjesë e ekonomisë së vogël në vendin tonë, por unë këtu kam paraqitur vetëm pulat të cilat bëjnë vezët e tyre dhe na nevojitën për ushqem. Ndërmarrjet prodhuese. Në vend punojnë jo vetëm fermat, por edhe fabrikat, ndërmarrjet, industriale dhe mineralet. Kosova nuk ka industri të zhvilluara, por gjithsesi ka mjaft punishtë të vogla që përpiqen të përmbushin kërkesat e tregut, ku njëra ndër to është edhe fabrika e qimentos në hanë të Elezit. Dhe ty shtëpije, fëmijë të dashur, vizatoni frutin e preferuar për ju, pastaj trego karakteristikat e tij dhe vendin ku prodhohet. Faleminderit për vëmendjen dhe miru pafshim në takimet e radhës.